gjysmë finalja e tretë e play-offit ndërmjet Teutës dhe Vllaznisë, e vlefshme për kampionatin kombëtar të basketbollit shqiptar për meshkuj, mbrëmjen e së njëjtes ka zgjatur vetëm një pjesë. E ndërsa pas 20 minutave të para, të mbyllura me rezultatin 47-40 në favor të djemve të detit, takimi është ndërprer për mos u nisur më. Shkaku bë pretendimi i Vllaznisë në lidhje me sirenën e lojës, që në pallatin e sportit është automatike, ndërsa Vllaznia ka kontestuar dhe një kosh të Teutës në fundin e pjesës së parë. Pallati i sportit Ramazan Jala është certifikuar në të janë luajtur qindra ndeshje, madje edhe të BIB, në të janë luajtur dhe dy ndeshjet me ekipin e Vllaznisë gjatë këtij sezoni, ku pretendime në lidhje me tabelën nuk ka pasur. Në fundin e periodës së dytë, kur takimi ishte me shifrat 44-40 për djemt e detit, Elian Meçaj ka realizuar 3 pikë duke e çuar rezultatin 47-40 dhe për arbitrat gjithçka ka qenë e rregullt. Vllaznia e ka kontestuar këtë kosh me pretendimin se është realizuar me kohë të përfunduar. Kjo ka bërë që ndeshja të ndërpritet. Gjyqtarët i kanë dhënë 20 minuta kohë skuadrës së Shkodrës për të vendosur. Pavarësisht diskutimeve mes dy ekipeve, ku vendasit madje ishin të gatshëm dhe të anulonin koshin e kontestuar, Vllaznia nuk pranoi më të vazhdojë ndeshjen. Në këto kushte, gjysmëfinalja e tretë zgjati vetëm një pjesë. Gjithçka tashmë është në duart e Komisionit të Disiplinës në Federatën Shqiptare të Basketbollit. Pallati i Sportit Ramazan Jala, kujtojmë që është i certifikuar nga Federata, ndonse sirena nuk ka funksionuar automatikisht. Problem ky që ndeshet në shumë salla të vendit, por që luhen rregullisht ndeshjet. Në të njëjtat kushte dhe në të njëjtën sallë në Durrës, Teuta dhe Vllaznia ka luajtur dy herë po gjatë këtij kampionati, fillimisht në sezonin e rregullt dhe më pas në play-off në gjysmëfinalen e parë. Edhe dy ndeshjet në ekipin e Vllaznisë gjatë këtij sezoni janë luajtur normalisht dhe pretendimet të tilla nuk janë ngritur.